Kulla dukatshe ku ka lindur Abat Prengdoçi me histori 200 vjeçare në rubik të Mirditës, po shëmbet plotësisht. Muri në anën lindore ka rënë, e ndërsa i gjithë objekti ka psuar dëmtime të shumta, duke rrezikuar seriozisht ekzistencën e saj. Julian Vlashi, drejtori trashëgimisë kulturore në Bashkinë e Mirditës, thot se kulla me shumë vlera historike për Mirditën, po humbet për shkak të dëmtimeve të shumta. Gjendja se shi edhe shumë problematike. Duhet theksuar që kulla prej vitit 2015 e mban statusin monument kulture. Kohët e fundit, gjendja e kësaj kulle është përkeqësuar, muri në pjesën lindore ka psuar shëmbje masive, siç shihet edhe në pamjet e Report Televizion. Shqetësimi është përcjell Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, por nuk ka ndërhyrë për restaurimin e saj. Kulla në pjesën lindore saj ka psu një shemë masive, shemë e cila ka fillu prej kosh dhe ne me Bashkinë Mirdit prej disa muaj që kemi përcjell problematiken tek institucionet përgjese. Prandaj gjej rastin që t'i bëj një thirrje institucionet përgjese, Ministrisë Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit dhe Institutit Kombëtar të Shikimisë Kulturore që të hartojnë një projekt restaurimi dhe konsolidimi dhe të ndërhyet sa më parë. Është në takën e këtyre institucioneve që të shpëtojnë një monument të rëndësishëm historik të Mirditës, por jo vetëm. Bashkia Mirditi bën thirrje ministrisë të ndërhyjë për shpëtimin e këtij objekti me vlera historike. Vlashi thekson se zyrtarisht i ka përcjell problematikën institucioneve përgjegjëse, por deri tani nuk ka asnjë reagim. Abat Prengdoçi është një ndër personalitetet më të rëndësishme të rilindjes dhe i fillimit të shekullit të 20, i cili ka luajtur një rol madhor në disa nga momentet vendimtare të zhvillimeve politike e kulturore, e posaçërisht të gjuhës e letërsisë shqipe. Bashkëpunëtori i Radës dhe i Kamardës, ai njihet si mendimtar, poet, publicist, veprimtar politik e kulturor, themelues i Shoqërisë Kulturore Bashkimi.